Në ditët e fundit të saj, qeverisja Edi Ramës mund përkufizohet me fare pak fjalë. Ajo është qeveria më e korruptuar e tre dekadave të fundit në Shqipëri. Gjatë drejtimit vëndit nga Edi Rama, jo vetëm një në tre tendera është dhënë pagar, jo vetëm kontratat koncensionare prej miliona eurosh mbahen të fsheta, por dhe tenderat e Edi Ramës për miqë dhe klientët janë konsideruar sekret shtetëror. Rjeti investigativ Birn ka zbuluar se kur erdhi në pushtet, qeveria e Ramës ka klasifikuar si sekret shtetëror plot 216 tendera me vlerë qindra miliona euro. Fare pak për tyre janë të tillë dhe mund klasifikohen si sekret. Kështu për shembull mund të ishin ato të shërbimit informativ apo të prokurorisë. Qindra tendera të tjerë që Edi Rama fsheh janë pjesë e luksit qeveritar, janë mirëmbajtje godinash, janë përfshirë brenda mirëmbajtjes kryeministrisë, shërbimeve qeveritare apo kontrata që kanë të bëjnë me teknologjinë e informacionit. Pjesë e klasifikimit të kontratave publike si sekret është dhe autoriteti rrugor shqiptar, i cili refuzon të ujap gazetarve të birnit të dhëna për tenderat e klasifikuar në mënyrë të palishme. Kjo është e njëjta agjensi që miratoi projektin e unazës së re, ku 1 kilometër kushton 20 milion euro dhe shpall fitues, kompaninë Fantazëm të krijuar me DNA-n e Edi Ramës në bazë të dokumentave të falsifikuara në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është skandaloze që tenderat për rrugën, për mirëmbajtjen, klasifikohen sekret shtetëror. Kjo jo vetëm shmang llogaridhënien dhe transparencën, por i fsheh publikut abuzimet me shkeljet me ligjin. Partia Demokratike donon si vjedhje korrupsion dhe të paligjshme këtë sjellje skandaloze të agjencive qeveritare në varësi direkte të kryeministrit, të cilat i fshehin kontratat publike për të justifikuar grabitjen e miliona eurove nga taksat e shqiptarve dhe në favor dhe vetëm të klientëve të Edi Ramës. Klasifikimi i si sekret shtetëror i qindra kontratave publike është cënim i hapur i konkurrencës dhe favorizim i paligjshëm i disa kompanive të tjera. Me fjalë të tjera, është vjedhje, është korrupsion. Kjo është dhe arsyeja pse Edi Rama hesht dhe nuk i jep përgjigje gazetarëve të Birn kur ata i kërkojnë shpjegime pse gjatë qeverisë së tij tenderat sekret shtetëror janë mega rritur. Këto fakte tregojnë se si shqiptarët po zhvaten dhe po shkretohen, se si Shqipëria po përdoret si pron personale pa respektuar kushtetutë dhe ligj. Shqiptarët që po ikin të varfëruar dhe të zhvatur meritojnë zgjidhje urgjente. Partia Demokratike është e angazhuar për të ndërtuar së pari rregullat e lojës, që nisin nga themelet ku sigurohet vota e lirë, e zgjedhjes së lirë, dhe më pas kësaj për të nisur rrugtimin e pasurimit të merituar të qytetarëve shqiptar. Por askush nuk duhet harrojë që kush ka vjedhur dhe duke u konsideruar sekret shtetëror dhe vjedhjen e Edi Ramës, do të jenë të sigurt që do të mbajnë përgjegjësi penale. Faleminderit.